Temperaturat kalojnë 40 gradë, meteorologia e njohur tregon ditën e javës kur arrihet piku i të nxehtit afrikan. Moti në vendin tonë po arrijnë temperatura të larta. Ky është një lajm i mirë për të gjithë ata që kanë zgjedhur të pushojnë gjatë kësaj periudhe. Moti favorizon pasi do të jetë i kthjellët dhe me temperatura të larta, por në ditët që në vijim do të jenë më të larta se ç’duhet. Që nga dita e sotme deri të mërkurën kemi rritje të lehta dhe graduale në vlera termike në gjithë territorin. Nga dita e njëjtë në vijim rritja do të jetë me 0.7 apo 0.9 gradë Celcius dhe temperatura do të ngjiten mbi 40 gradë, bën me dije meteorologja Tanja Porja. Sot pritet që maksimumi të ngjitet në 39 gradë Celcius. Për ditët në vijim do të mbetemi në të njëjtën tablo sinoptike dhe termike. Kemi kryesisht kthjellime, vranësirat janë të lehta dhe kalimtare në pjesën e dytë të ditës. 39 gradë Celsius do të vazhdojnë të jenë temperaturat maksimale edhe për 3 ditët në vijim, edhe pse pas të entes presim sërish 40 dhe mbi 40 gradë Celsius.